Rasti Luan Date, gjyqtar në Kolegjin e Posaçëm të Apelimit, vuri në pikpyetje vigjilencën në operacionit ndërkombëtar të monitorimit, kur dha dakordsinë që ai të bëhej pjesë e organeve të vettingut. Por shefi i AUNM-s, Genoveva Ruiz Calavera, i kërkon politikës shqiptare të mos shfrytëzojnë çështjen, duke minuar me sulme reformën në drejtësi. Në një shkrim të publikuar në faqen e delegacionit të BE-s, Calavera thotë se që në fillim ishte e qartë se reforma do të ishte e vështirë dhe sfiduese, e që do të duaj kohë për të parë rezultatet. Në fazën aktuale, vendimtare për përparimin e vendit në udhën e integrimit evropian, kjo reform nuk duhet të minohet nga sulme të ndryshme. Hetimi aktual në rastin e njërit prej antarëve të Kolegjit të Apelimit dhe pezullimi më passhëm nga detyra nuk mund të jetë një justifikim për të sulmuar reformën gjyqësore. Përkundrazi, duhet të shihet si prova më konkrete që sistemi ka filluar të funksionojë në mënyrë efektive. Dhe pikërisht te këto institucione ONM duket se dorëzon dhe fatin e gjyqtarit të shkallës së dytë të vettingut, që nuk ishte treguar për shkarkimin nga detyra para disa dekadash kur punonte si gjyqtar në Tiranë. Pa paraqyer rezultatin përfundimtar të këtij hetimi dhe përcjellje në gjykat, është pikërisht në këto raste të vështira që një sistem i pavarur drejtësie vihet në provë për të treguar se askush nuk është mbi ligjin, madje as vetë antarët e organeve të vettingut. Calavera, që është gjithashtu drejtoresh për Ballkanin Perëndimor në Komisionin Evropian, flet në shkrim dhe për rolin që reforma në drejtësi luan në kushtet e BE-s për hapjen e negociatave, një proces që si pasaj nuk ka vetëm punë teknike, por kërkon angazhim politik të të gjithëve.